Miliardat që u vodhën shqiptarëve dhe buxhetit të shtetit me tender e vendime qeverie dhe në oligarkëve me PPP për gjoja zhvillimin ekonomik të vendit e shërbime publike po bëhen investime luksoze në vendet e rajonit, përveç pushtetarëve që kanë bler vila e apartamente në Angli, Greqi, Itali, Francë, Holland, Austri, Belgjik, SBA, Kanada, Australi. Vizita e kryeministrit Edi Rama në Kroaci zbuloi se oligarkët e tij miliardat që vjedhin me tender e PPP po investojnë jashtë Shqipërisë. Kështu Babloku deklaroi se në Kroaci shkoi për marrëveshjen e njohjes së sigurimeve shoqërore mes dy vendeve dhe për përvojë disa projekte investimesh turistike, zhvillimi mjekësor e bujqësor që Kroacia do bëjë në Shqipëri. Por media kroate, Portal, i nxori mashtrimin Edi Ramës duke publikuar faktin se aktivitet kryesor të agjendës së tij në Kroaci, lideri ynë global, kishte inaugurimin e hotelit Met Boutique të oligarkut Bashkim Ulaj në Zagreb. Babloku e quajti këtë hotel Bashkëpunim ekonomik shtetëror mes Shqipërisë e Kroacisë, por realisht janë miliona euro që Bashkim Ulaj me firmën e Edi Ramës i ka zhvatur nëpërmjet tenderëve dhe PPP-ve dhe po investon jashtë Shqipërisë. Përveç hotelit në Zagreb, oligarku Bashkim Ulaj ka nxjerrë jashtë Shqipërisë edhe 130 milion euro të marra nga buxheti i shtetit, të cilat i ka investuar për vila, resorte, ferma, qendra tregtare, kazino e hotele në Malë të Zi, Serbi, Maqedoni, Rusi e Kipro. Në Malin e Zi, oligarku Bashkim Ulaj ka investuar 13.7 milion euro për ndërtimin e resortit Ski Resort Kolashin 1600, së bashku me Zoran Beqirovic, bosin e mirënjohur të botës së krimit në Malin e Zi, Serbi, Kipro dhe në Krejt Balkanin. Madje e paranisjes së këtij investimi në 272.000 m2 tokë pronë shtetit në Kolashin, emri oligarkut Bashkim Ulaj u bë objekt debati në parlamentin e Malit të Zi, duke e quajtur bosi balkanik e aziatik i trafikut të kokainës, i lidhur me bosot e mafias politike shtetërore malazeze, serbe e shqiptare. Këto miliona euro që oligarku Bashkim Ulaj nxjerr lehtësisht nga Shqipëria në hundën e agjensive antimafie, janë nga tenderi 40 milion euro i rrjetit kabllor nëntokësor të internetit, nga 82 milion euro që ka marrë për rrugët rurale, ujësiellës, pedonale, shkolla, spitale, diga lumore, rindërtim banesa shtërmeti dhe nga PPP e rrugës Tumankashar, të cilës Babloku i shtoi 93 milion euro etj. Tashmë Bashkim Ulaj quhet oligarku Edi Ramës sepse pas vitit 2013 është bashkuar në pazare me të, ndërsa deri në vitin 2013 ishte oligarku i familjes së Sali Berishës me të cilën ndante miliardat që vidhnin bashkë gjatë pushtetit të Partisë Demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.